Ka shumë arsye që i shtyen të rriturit të sillen keq me fëmijët, por pasojat që lihen tek ta janë shpesh të thella dhe afatgjat. Në ditën botërore të parandalimit të abuzimit ndaj fëmijëve, psikologe Elvira Pruthi Gojani thekson se fëmijët mësojnë kryesisht duke imituar dhe vëzhguar sjelljet e të rriturve që i rrethojnë. Kjo ditë ka një rëndësi të jashtëzakonshme, sepse na kujton diçka shumë të thjeshtë por shumë thelbësore. Na kujton që fëmijët duhet t'i mbrojmë çdo ditë, në çdo hap, në çdo mjedis ku ata rriten, në çdo zhvillim të tyre, jo vetëm kur ndodh diçka. Sepse si shoqëri kemi bërë pak të zakonshme të reagojmë dhe të mbi reagojmë vetëm kur ndodhin situatat, mirë po në ditët e zakonshme e heshtim për rreth abuzimeve të ndryshme ndaj fëmijëve. Psikologja gjithashtu foli edhe për format më të shpeshta të abuzimit të fëmijëve në vendin tonë. Zakonisht tek të gjithë fëmijët, mirë po edhe në vendin tonë, më të shpeshtat janë abuzimi emocional, i cili përfshin qysh ne i bojmë fëmijët mundi, fjalë që mu i lëndu ata, përkujdesja, dashuria, mungesa mbështetjes, kur ata raportojnë dhunën qoftë tek familja, qoftë tek kujdestarët ose shoqëria. Pastaj është dhunja ekonomike, dhuna psiqike, që përfshin dhunën emocionale, neglizhenca në kupton kur prindrit ose kujdestarët i neglizhojnë fëmijët duke jo mohu të drejtën e një jete të sigurt, një jete të shëndetshme, ku jo neglizhojnë kujdesin e tyre financiar, për shkak se ne dim që fëmijët kanë nevojë për financat e tyre për një jetë të shëndetshme, dhe pastaj një ndër llojet më të ashpërta të dhunës është dhuna seksuale, që fatkeqësisht është në numër të madh, mirë po raportimi rreth saj është shumë i vogël. Pruthi Gojani thotë se ndërgjegjësimi i prindërve dhe kujdestarëve është një prej hapave më të rëndësishëm për të mbrojtur fëmijët nga abuzimi dhe për të shmangur ndikimin që ky fenomen mund të ketë në zhvillimin e tyre. Të arrijnë t'i dëgjojnë fëmijët e tyre, të bëhen dëgjues aktiv në atë se çfarë fëmijët po ju thonë. Vetë ju besojnë pak më shumë, për shkak që ne kemi idenë që është e vogël, mundet mi përdor imagjinatën, po jo çdo herë. Fëmijët janë shumë të ndjeshëm ndaj abuzimeve të ndryshme. Dhe kjo vëret më së miri kur ne shohim fëmijët që ka luhatje të emocioneve, ka luhatje humorit, është izoluar, ka shpërthime emocionale, shpërthime në kupton kur fëmia ndryshon sjelljen, çan ose krijon konflikte me të tjerët, le të jenë më të vëzhgueshëm, t'i vëzhgojnë më shumë fëmijët e vet. Ajo apeloi që institucionet, shkollat dhe komuniteti të bashkëpunojnë për të ndërtuar një ambient të sigurt, ku fëmijët të rriten me respekt, mbështetje dhe shembull pozitiv nga të rriturit. Me folje me bon.